Ti po dështon me videot e tua sepse nuk po bën këtë. Shumica e njerëzve mendojnë se për të marrë shumë views duhen kamera, mikrofona dhe filtra. Por realisht njerëzit ndalojnë vetëm për një gjë: titrat që i mbajnë aty. Unë vetë bëja video çdo ditë, por askush s'i shikonte. Derisa kuptova që njerëzit lexojnë para se të dëgjojnë. Dhe në momentin që shtova titra profesionale, çdo video filloi të shpërthente. Kjo më shtyu të krijoj një mini kurs 80% praktik që të mëson si ta bësh këtë pa programe të komplikuara, direkt nga telefoni. Vetëm 100 njerëzit e parë që regjistrohen do e marrin falas 100%. Futu tek supersajani.com, shko tek kursi "Krijo super video me titra tërheqëse", vendos kuponin Sajani 100 dhe e merr mini kursin totalisht falas. Regjistrohu me emailin tënd personal, zgjidh një password dhe shkruaj emër mbiemër. Hyr te llogaria që regjistrove me email dhe password dhe këto 41 minuta do të ndryshojnë mendimin dhe videot e tua.